Ju përshëndes të nderuar teleshikues, kemi mbërritur së bashku në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Jemi me edicionin informativ të orës 15 që vjen me titujt kryesor. Lëshohet urdhër aresti ndaj njëpi të deputetit socialist Rahman Raja, SPAK dhe BKH ushtruan kontrollin në banesën e Ramazan Rajas dhe në disa zona ku dyshohej se mund të fshihej, por spati asnjë gjurmë të tij. Raja është i shpallur në kërkim për atentatin ndaj prokurorit shkarkuar Arian Doj, ku mbeti vrar shoferi i tij dhe u plagos rumi i Shijakut. Autoritetet spanjole arrestuan Hector Ndokon dhe Edmir Vlashin shpallur në kërkim për atentatin e dështuar ndaj Prenk Palucës dhe gruas së tij në dhjetor të vitit 2021 në Tiranë. Shkaki i atentatit dyshohet të ketë qenë prishja e pazareve të drogës, ndërsa hetohen edhe në Spanjë për trafik droge e falsifikim dokumentesh. GKKO urdhëron SPAK të nisë hetimin për vjedhjen e Floririt në tunelin e Krapës në vitin 97 bazuar mbi kallëzimin e avokatit Hidajet Beqiri që bën organizator të përftues Metën e Berishën. Gjykata e posaçme kërkon edhe verifikimin e pasurive të dy politikanëve nëse i kanë vënë nga Floriri i vjedhur. Reshjet e dendura të shiu dhe era e fort kanë rikthyer përmbytjet në Lezhë e Shkodër me disa banesa në ujësi dhe munges të furnizimit me energji elektrike. Ushtria u rikthye në bot, ndërsa nisur nga situata emergjente, Ministri i Arsimit pezulloi pa afat mësimin në 56 shkolla të vendit. Këto hënë në shkolla rikthe tradita e këndimit të himnit kombëtar, nxënësit janë entuziast, madje kërkojnë që kjo praktik të jetë e përditshme, por ndryshe ndodh me triturit, shumë prej cilve e kanë harruar. Autoritetet italiane kanë zbuluar një bunker sekret të bosit mafias Denaro në Siceli, mendohet se aty mund të jetë bloku sekret për vrasje dhe krimet e 40 viteve të fundit, ndërsa bosi mafias është mohuar nga e bia dhe mikri. Boksieri shqiptari i peshave të rënda Nelson Hysa sfidon të dielën në Shkodër kampionin e Çekis Pavel Sou, edhe pse kundërshtari ka shumë eksperiencë. 38 vjeçari Hysa thot për Report Televizion se shpejtësia dhe forca do ta bëjnë fitues.